Ja, shiko, Erisën për shembull, me jo, ai. Ata ka më të më besnikën e më të fuqishme. Vetëm të dini korrupsionin e jashtëzakonshëm me AKP, një, që është ajo... AKP-n, agjensi... Jo, jo, AKP, ajo e mjeteve të këtyre telefonike, ajo e agjensia e kontrolit. Se, një korrupsioni jashtëzakonshëm që bëhet atje dhe janë vjedhur miliona shqiptarve, ai që udhëheq këtë korrupsion është babai Erisa Xhixhos. A do më thënë në të shto... Prandaj dhe i e mban aqë afer e aqë mirë. Më thënë... Lirë meta. Kjo është një nga arsyet... Po ja them emrin babai të saj, se preci... Po i thad gjitha avokat, s'ke nevoj që t'ja thuash, e thad babai me mbi emrë gjithë do e kuptoj njësit. Jemi vend që na ka kapluar aqë rënd korupcioni i Lirë Metës dhe i Sali Berishës, dhe këta të pa fytyrë do më dhenë që i dhenë ambrapa për 5 lek të kjelbur, në vend që të shkëputen një herë e mirë edhe të vend të gjejnë mënyrën. Duket se ka çik adrenalinë te qytetarët, po bërtasin fakt tani që po afrohet zoti Berisha. Po patjetër ata çeta është kështu ajo çet. Tani duket se ka të paguajnë energji elektrike, që duan të ndërtojnë mbi kolektor, që të marrin pasurinë tyja, domethënë ti e ke pasurinë tënde gjysh stërgjyçi. Ai vjen aty e ta zapton e thot jo, thot se ma ka dhe Saliu mua, thot se kam ngritur dy gishtat për pjetë dhe jap votën Saliut e tjera. Ata i keja, shikon disi i keja ata. I dalim zot Shqipëris të, i dalim zot avokat si me ndoni. Po ngelli Shqipëria në duart e këture, i dalim zot ta si që i dalim 97-ën, si që i dalim 14-shtator 98-ës, si që i dalim e vrasit e 2 prillit, si ja. Që i dalim në Gërdec, si që i dalim si një nartë. Dalim zot këta po deshe për të... Vrasës edhe për të vrarë... Shoqërusit nuk e të spolen as Floriana Garon t'i afrohet zotit Berisha. Kam bërë një perimet e sigurie sa as Floriana Garon nuk po e qanë do. Ja, shikoj vetan, i ku e shkatandisur, do më thënë, ja kjo është opozita shqiptare. Shikoj. Ja, po shikojmë lëvizjet. Shik. Vetëm dhe mos arroj që aty në mes, do më thënë, në këta që janë, aty një treta e tyre, janë opolitës, ona këta që duan të ruajnë rendin e sigurinë, jo policë kështu, policë civil, që futen e tjera që të ruajnë sigurinë, rendin e tjera për të parë që mos ndodhi diçka e të tjera këtu brenda, këtu në Turrëm. Po, në Turrëm. Edhe shikojnë është janë vetë shikojnë. Pak me copza qenka. Shikojnë vetë si e katandisi Saliu dhe Ilir Meta. 100.000 veta. Ja këta e 100.000. 100.000 nuk i shikoj, por do duhet që dali një informacion në fakt se asun s'po shikoj 100.000 këtë shesh, ose më pak të padem, por duke qenë se është revolucion, do duhet kishte më shumë pjesëmas, do kishte më shumë bështetës. Me sa duket... Revolucion alla non grat, nuk shqiptarët janë të zgjuar, shqiptarët e kanë treguar të zgjuarsin e tyre, kanë patur fatin e zi, që kanë patur në krye një kontrabandist të mërshme dhe një kriminel të shkallës shumë të lartë, me mbështetje edhe ndërkomtare, si që është Sali Berisha, por edhe Ilir Meta, edhe kur ka ardhur problemi, e kanë treguar veten e tyre. E treguar veten e tyre, kjo është në 26... Kjo është një pamje tjetër e protestës e cila në rrjetë duke dherë te ura. Po, mira shumë, shetitjen e bëjnë këta dhe këshu vatra ka po përsëri, do më thënë, po të marrësh me metrë katror, aty janë asë janë 2.000 veta. Po problemi është që shqiptarë dhe kisha fjallin kanë ditur që ti përgjigjen këtyre bashkipozukve që u kanë zënë frymën në udhëheqje, qoftë të shtetit dje apo të opozitës sot, edhe signifikative u a thashë është 26 prilli 92-shit, vota e popullit shqiptar, është referendumi që u bë për kushtetutin që do të ta bënte veten mbret, Sali Berisha dhe i dhan grushtin më të fuqishëm në fytyrë, zgjedhë 26 maj që ishin 70% për opozitën dhe i pastaj i vrau e i nxori 130% për veten e vetë se zinë asnjë në mëronte votat, po i mbushi kutit e votimit me 130%, edhe në 97-ën përsëri, në më thënë ditën si tja tregonin vendin edhe e lanë një president që rrinte atje në presidencë me një automatik në dorë,
që ia dhan të tjerë, i thoshin ruaj kokën e tjera, ja, këta janë shqiptarët. Ishte një pankard. Ishte një pankard tjetër, Edi dhe Charles M. Gonigal thoshte shok me benefite. Po, ja, shikoj vetë. 1 milion shqiptar të ikur, we want to join NATO, atë lexuam të ikur 917.000 vet. Kjo është dhe pjesa e... Këta t'ikurit i din këta, se këta i largojnë faktikisht, edhe atë e thame... Qen ka deputetja e Lezhës Elda Hoti, qen ka Flamur Noka, qen ka Floriana Garo, në fakt... E kjo i e peshtë madhe, do më thënë, kësa i pune, aq më shumë që kjo, do më thënë, duke qenë një e stërbetuar e socialistëve, sepse kjo vine pas vjerës, po tani një të lerë vjerën kjo dhe vajti tek Milonaj, për inatësi me vjerë. Kjo ishte në fakt avokat për inatësi me vjerë, po thoni ju. Po, por është pjesa... Djali i vjerës, që këta... është një socialiste e tërbuar dhe me kontribute vjera e kësaj, dhe tani kjo prina në si me vjerë, vajtë të Milonaj. Këto janë histori rozë dhe histori të thella avokat që qenë ka pjesmarja... Po ju po është reale, nuk... Jo, jo, them është, jo, jo, jam dakor, thjesht po them janë histori rozë që kanë ndërthurje dhe në politik, të doja të këshu, jo se dushoja në fjallën tuaj. Po jo, për zhjengë të gjerat, pasaj, jo,